Inshallah kalon çastet mira, o më shumë. Se po tani të më shku numri, po dhe bënë një asim që në shtem Ramazan, pak nëna pasjes e ku mi dhe më shkua, mësë më shkua, të nëna atë. Se që më dhozë ti? Ringat nëmës. Që kjo? Qa, no, së zma vetë. Gjela verdirë. Jam ko këtër e rëhamë. Që të i ki jo më në po dhe të haqë e si që të. Që të i që të haqë e si që të. Jo, e dhe jo më së të Po, po. A i zëtë edhe jo mërzit, kja më mërë, qa dhe vera, as dhe vera, dhe vera, dhe vera. Qa si të vitë. Në paske gëzumë, a bërë shpëllë Po, vëllë. Mira paske.